Shoqata humanitare Phoenix në Ferizaj përuroi sot 5 shtëpi, 3 në komunën e Kaçanikut dhe 2 në komunën e Ferizajt. Këto shtëpi u ndërtuan falëndimës së shoqatës në bashkëpunim me donatorë të ndryshëm. Të gjithë donatorëve që ndihmuan në ndërtimin e këtyre shtëpive i u nda mirënjohje nga ana e Phoenixit. Ata që më së shumti u gëzuan ishin familjet të cilat tani më u bën me shtëpi. Kryetari i shoqatës humanitare Phoenix tha se ndihet shumë i lumtur kur sheh se këto familje janë të gëzuara e posaçërisht fëmijët e tyre. Ati po ashtu i u nda një mirënjohje për kontributin e dhënë. Kemi 5 familje sa që i gëzohen, me kryesi me shoqatën humanitare Phoenix, po të gjithë ata donatorë që kanë ndihmuar janë të gëzuar, se e shohin se njerëzit aty në shkon në vendin e duhur dhe më të vërtetë shembull, edhe ata janë në kënaqësi se sot po gëzohen shumë familje, shumë fëmijë. Sikur prishin këta fëmijë që janë shumë të gëzuar dhe unë posaçërisht i përshëndes të gjithë edhe një herë ata donatorë që na ndihmuan. Në ndërkohë, familjet që përfituan nga ndihmat e shoqatës u shprehen se kjo për ta është një ndihmë shumë e madhe dhe se u janë shumë mirënjohës si shoqatës ashtu edhe donatorëve të shumtë. Unë jam shumë e mërzitën apo e gëzuar, më shumë e gëzuar për këtë shtëpi që janë shoqëse sa vite e sa kohë këta fëmijë kanë jetuar në shtëpi të huaj. Krye familjari Recep Recepi nga Komoglava tha se kjo shtëpi një katëshe për të është një palat, nga se kjo shtëpi i plotëson kushtet elementare për një jetë të dinitetshme. I falem drejt gjithë shoqatën Phoenix, shukët, bëfshatartë, gjithë shqiptartë, ka do qenë që kamon për këtë në botë. Inshallah, lasë dhe të për familje tjera botë zgjidhje sa ma shpejt, se ka familje që janë edhe ma keqë, kushtet ma trauma, dhe sa të familje nuk këzojnë, ka një shtëpi, me kësi kushtet si të mjetë, unë zbesej që të ta një vetin mirë. Për ishala më mësën zëtë edhe mu që ta më rinë e herë me lonë kontributon për ata familje që t'ju ndymaj dhe një herë. Shoqata Phoenix ka para partë për këtë vit të ndërtoj 22 shtëpi, ndërsa nga fillimi deri më sot ka ndihmuar në ndërtimin e 109 shtëpive.